së Demokratike të Shqipërisë, zotin Roland Bejko. Zoti Bejko, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Zoti Bejko, sërish do të ketë masat, por ta nisim pak nga incidenti, si e gjykoni ju incidenti që ndodhi sot mes dy deputetëve të cilët janë opozitarë, me zotit Çollaku dhe zotit Sula. Çfarë po ndodh realisht? As më shumë as më pak është pasqyrim i realitetit. Ka 2 vjet tashmë që ndodh në Partinë Demokratike, është një realitet konfliktual. Deputetët e Partisë Demokratike, të cilët ende janë në njërin grup tjetër, janë në njërin krah në krahun tjetër, me sa duket kanë një manifestojnë një lloj krize identiteti dhe për pasoj kjo reflektohet edhe me këto shpërthet e ajo që pam ditën e sotme në qendrën e komisionit të grimit. Me kemin e zotit Berisha për të marrë Partinë Demokratike pas vendimeve që ishin marrë ajti për prezentim si parlamentar nga koha që u shpallon grata, Partia Demokratike ka kaluar natyrisht në një proces konfliktual të dukshëm. Kjo mua më duk se i zgjatimi i 8 janarit para të vitit kaluar, ku demokratët edhe njerë u kacafytën pas sirjes Berishës për të pushtuar Selin. Tashmë, pasi e lanë, Selin e pushtuan dhe e mbyllën këtë histori, a i ka marrë një grup tjetër deputetesh nga Partia Demokratike dhe vëllë që të bëjt disfunksional parlamentin shqiptar për hallin e ti personal, natyrisht. Pra, e gjithë kjo skenë në parlament, kjo kaos i krijuar, është vetëm për hallin personal të zotit Berisha, mendon ju? Absolutisht po, dhe nuk e kam fare ndroj të them këtë gjë, sa do që të fshien pas faktit që janë duke bërë opozitarizm të ashë për të fort, aty nuk ka politik, aty ka vetëm para politik, por duhet të theksuar faktit që Zoti Berisha në gjithë të inkursion që ka marrë tani është ndihmuar nga Edi Rama, sepse Edi Rama i krijon pikrisht premisa që Zoti Berisha të krijoj konfliktin me të cilin, ose mbi të cilin, mundohet të ndërtoj narrativën e ti për të egzistuar dhe për të shmangur drejtësis. Sot është aty nuk u vënd, sepse nuk është në rrugë, sepse ka ndjerë braktisje që i ka bërë shumica e ndjekësve të ti. I ka ngellur vetëm një grup besnikësh, fanatikësh, të cilët natyrisht e dinë që nuk ka perspektivë Berisha, por ka vendosur që të shkojnë me të, le themi, në varin e ti politik. Po, po, deputet, kolegë tuaj, cilët janë kraun e rithemelimin, zotë Berisha, thonë që Partia Demokratike Zyrtare nuk i është bashkuar kësaj nisme tonën, sepse ata bashkëpunojnë me Edi Ramën. Janë dy çështje këtu që përmendët juve dhe unë do t'i kap, do t'i cek se cilën prej tyre. Oh. E para është që Partia Demokratike nuk mund t'i bashkohet kacavirive prej majmuni politik në muret e kuvendit, as ndezjes së flakadanëve, si ata gavroshët e revolucionit francez, por Partia Demokratike vepron institucionalisht, sepse pikërisht kjo është ajo që na bën ne të ndajemi nga berishizmi, ku berishizmi nuk është asgjë më shumë, asgjë më pak, versesa situatë konfliktuale, gjendje konfliktuale e politikës shqiptare në 32 vite. E para dhe dyta, Partia Demokratike është prezent në jetën parlamentare, me një parlament normal, natyrisht edhe në një salë normale, me nismat e saj të rëndësishme për demokracinë shqiptare. Natyrisht, Partia Demokratike është kundër vendimit që ka marrë shumica, majoranca e drejtuar nga Edi Rama të mos njohjes ose mos ngritjes së komisioneve që kërkon opozita, pavarësisht çfarë faktori është ai. Parti e madhe, parti e vogël, PD apo jashtë PD-s, dhe opozitës i takojnë komisionet parlamentare. Kjo është ajo që thash që Rama është duke ndihmuar Berishën, pikërisht duke i hequr një drejt të opozitës, dhe mbi këtë Berisha pastaj mbi këtë pikë ka vendosur levën e vet dhe kërkon të përmbysi në fakt asgjë më shumë asgjë më pak veçse sa demokracinë shqiptare. Tani pjesa e dytë që thoni ju që ata akuzojnë se i shërbejmë Ramës, unë e dëgjova dhe deklaratën që lexuat ju pak më parë të deputetit Dashnor Sula, i cili bëri një akt të turpshëm sa duke goditur kolegun e tij në sytë të gjithë shqiptarëve përballë kamerave. Dhe unë do t'i bëj një pyetje Dashit, Sajmirit, Gazit, Lefterit, kushdo që është atje,
Ata deri para zgjedhjeve lokale të 14 majit kanë qenë me ne, kanë qenë në grupin ton, kanë qenë te Partia Demokratike, kanë qenë kundër Berishës, artikulonin antiberishizmin, artikulonin qartësisht çfarë duhet bëjnë ongrata pra që të bëjmë brapa me qëllim që të bashkohet PD-ja etj etj se shpengesë është izoluar, nuk e sjell Partinë Demokratike në pushtet. Dhe ndërkohë Berisha nga ana tjetër i akuzonte këta deputet, edhe të tjerë bashkë me ta, të gjithë ata që i kanë ndjekur në mbrapa, si njerëz që bashkunojnë me Ramën, të kapur nga Rama, pupas të Ramës e kështu me radhë. Tani un kam një pyetje për ta. A ishit ju në shërbim të Edi Ramës në kohën kur ishit kundër Sali Berishës? Nëse po, atëherë le ta pranoj dhe Krishtin Çollaku me të tjerët që janë në shërbim të Ramës. Nëse pranon Dash Sula, dhe të tjerët, Gazbardi e Verat, që deri në atë periudhë, pra 2 vjet, kur i dolën Berishës përballë, kanë qenë në shërbim të Edi Ramës, atëherë i bie që po, edhe Krishtin Çollaku ta reflektojë dhe të mendojë është apo s'është në shërbim të Ramës. Përkundrazi, nëse nuk kanë qenë ata në shërbim të Ramës, natyrisht edhe Krishtin Çollaku dhe ne të tjerët s'kemi si të jemi në shërbim të Ramës, sepse ne jemi Partia Demokratike, jemi aty ku kemi qenë, nuk jemi të shpallur në ngrata. Nuk ka aksion opozitar i cili të ketë legitimitet moral nga nëngrata dhe një opozitë e korruptuar në sytë e qytetarëve, kur vetë kryetari i një pjesë të mirë të asaj lëvizje që njihet si foltore është sot i paditur edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe nga drejtësia shqiptare, është me masa penguese nga drejtësia shqiptare, nuk po të pretendosh, nuk ka kartë morale për të thënë shqiptarëve, për të treguar shqiptarëve kush është i korruptuar dhe kush është i ndershëm në këtë vend. Sepse karta morale i ka rënë atij. Karta politike patjetër, është drejtën e vet, të bëjë edhe ato skena që bëjnë në parlament, të vazhdoj të marrë frym në politikën shqiptare, në parapolitik, sepse vetëm politikë s'po bën, dhe të kërkojë aleancën e Edi Ramës sepse kanë dy së bashku një hall. Janë arkitektët e korrupsionit të madh në Shqipëri, të pengimit të drejtësisë në Shqipëri, dhe të pengimit të demokracisë dhe të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe si till rënja e njërit prej brinjve të trekëndshit Bermudës, në rastin konkret Berishës, do të bëj të mundur dhe rënjen e dy brinjve të tjera të trekëndshit Bermudës, që janë Ilir Meta dhe Edi Rama. Kaq e thjeshtë është. Ne qëndrojmë në pozicionet që kemi qenë dhe më parë, nuk kemi s'kemi dyshuar pozicion. Për ne pastaj edhe për mua personalisht, rënja e Sali Berishës do të përshpejtojë rënjen e Edi Ramës. Takoj që Sali Berisha tjetë aty, dhe këte thoshtë e më parë dhe Dash Sula, dhe Gazbardi, dhe Lefter Gishtënja, dhe Sajmir Koreshi, dhe tjerë deputet që, ma dje dhe ata që ka shkuar herë të kaluar atë kë Zodi Berisha, që në fillim kur Berisha doli në ngrata, mua më inkurajoni në qëndrimet e mija dhe më thoshin bravo të qofë, që mbank të qëndrim se dhe ne jemi me ty. Kur befasisht i shofë që pas e tjanarit i pjesë e mire tyre, u bashkuam me Berishën. U bashkuam pse? Për interes personal dhe mendojnë se ai ka shumicë dhe do të gjejnë vendin e tyre në lista për deputet, kaq e thjeshtë është. Se ndryshe nuk ka si shpjegohet ky zell i tërbuar i këtyre që kanë shkuar vonë tek Berisha. Ndërkohë janë më racional, më të ftohtë, më gjykues, më bashkëpunues po doni edhe në qendrimet e veta. Ata që kanë qenë fanatik të Berishës janë me ditën që në Zanafil, që në erën e parë, në nisje. Kështu që është e pajustifikueshme kjo që ndodh dhe është e shëmtuar. Kjo jo vetëm që si jep pikë opozitës, por duke mbajtur konfliktin ndezur brenda PD-s, brenda opozitës, kjo i jep pikë opozitës i humb kredite dhe bën që edhe më shumë qytetar të mos e votojnë Partinë Demokratike dhe të qëndrojnë në shtëpi në zgjedhjet e ardhshme parlamentare edhe ata që janë kundër Edi Ramës. E qartë. Zoti Bego, unë të falenderoj, ishte kënaqësi, faleminderit.